UPS. A e keni humbur ndo njëherë shpresën në jetë? Nuk jo kanë shkuar punët mirë. Jeni ballafaqur me probleme dhe definitivisht keni humbur shpresën se do të bëhet më mirë. Por për ata që e humbasin shpresën, ka një shërim. E shërimi është këshilla e Zotit në surën 39, ajeti 54. Zoti thot kështu: Kthehuni tek Zoti juaj dhe nënshtrohuni atij para se t'ju vi dënimi, sepse atëherë nuk do të mund t'ju ndihmoj askush. Prandaj, të nderuar miq, njerëzit kur ballafaqohen me mëkate dhe mëkatet e mbizotrojnë bindjen e tij në Zot, dhe fillojnë ta humbasin shpresën, sepse më nuk besojnë në mëshirën e Zotit, se Zoti për një çast e bën një ekzistencë tjetër, për ty, për mu, për të gjitha krijesat e ti. Por atër shtohet pyetja, çfarë duhet të bëjmë? Ngritu, merr abdes, fali dy rekat namaz, istigfar, namazi i pendimit, sepse ka mëkate të cilat janë ndalesë për t'ju pranuar lutjet e juaja, ka mëkate të cilat ju humbasin shpresën për jetë, dhe njeri ju mund t'i bëj, ku të t'ju mund t'a lëndoj vetën dhe të tjerët. Prandaj, ngritu dhe rinjalli shpresat e tua në besimin në Zotë, sepse Zoti është i mëshirshëm, i mirë, që e fal pendimin, që ju plotëson dëshirat e juaja, që ju ndryshon jetën tuaj vetëm me një. Kun për e kun, bëhu dhe bëhet. Suksese, mos haroni, bëni follow, bëni like, bëni në YouTube, subscribe.